ketë Putini pas dekjes së Navalnit. Kur flitet për përgatitje, le themi për luft, apo kur Rusia në vetvete shihet si kundështari i cili mund ta çojë edhe Europën në një konfrontim. Si keni parë ju këto deklarata, të paktën ato që janë bërë 24 orët e fundit, me njerë pas dekjes së Navalnit? Të shi komunitetin ndërkombëtar është shprehur qoftë me kapacitete kombëtare, qoftë edhe në përmjet organizmave ndërkombëtar. Tu kam parasysh edhe konferencën e sigurisë në Mëny, e cila është mbyllur sot, dhe ku ka qenë pranishme edhe bashkëshortja e të ndjerit Navalni aty. Aty ka marrë vesh edhe lajmin që ai ka humbur jetën. Po, aty ka marrë ironike, po. Edhe natyrisht ajo është prehur, nuk di ta besoj apo mos ta besoj, sepse i tillë është sistemi që vërtet të nxjerr përpara pyetjeve dhe dyshimeve nga më të ndryshmet. Por un kam përshtypjen që fillimisht do të lihet kohë një ekzaminimi mbi vdekjen. Pra për të marrë vesh arsyet se për çfarë shkaqesh ka ndodhur vdekja e zotit Navalni. Natyrisht këto do të jepet versioni zyrtar i qeverisë ruse, por pastaj me dorëzimin e trupit ai mund të bëhen analizat veçanta për të parë dhe arsyet e vërteta. E kuptoj. Pavarësisht që për mendimin tim nuk ka asnjë kujt. Pak gjasa ka të dalë e vërteta në këto kushte. Po. Shiko, po të bëj një jo, paralele. E vërteta mund të dali, natyrisht do të kërkoj kohën e duhur, natyrisht e vërteta nuk do të dali brenda Federatës Ruse, do të dali në një vend tjetër perëndimor, për mendimin tim, ku mund të çohet trupi dhe të bëhet autopsia dhe shikohet në problematikat, por ndërkohë njerëzit dhe veçanërisht njerëzit e tij të afërt, por edhe avokatura e tij si dhe mbështetësit e tij kanë kërkuar marrjen e trupit, të cilin s'po e marrin dot edhe mbasi ka kaluar një farë kohe. Po, është avokati i tij edhe nëna që po e bëjnë këtë betejë. Dhe nuk, domethënë nuk kanë asnjë përgjigje zyrtare. Shko, Putini ka vepruar në mënyrë të ja, ta mbaroj zoti Gjoka dhe më njëherë pastaj te zoti Mediu. M'fal. Ta dëgjoj. Ta dalë rezultatet, besoj që qëndrimet pastaj do të jenë më të drejtë për drejta për politikën zyrtare të Federatës Ruse. Dihet që Federata Ruse aktualisht për shkak të ngjarjeve në Ukrainë është nën sanksione, nën presione, kështu që të gjitha masat ndaj saj janë marrë, por natyrisht mund të shtohet edhe diçka tjetër në këtë kuadër, ashtu siç unë morën disa masa kur zoti Navalni i ndodhi ai helmimi me Novichok në vitin 2000.